në demokraci më funksionale. Po pranë kërkesa po kushte. Duhet shim që ta bëjmë këtë realitet sepse listat e hapura mbështeten nga 75% të qytetarëve shqiptar dhe shikojmë që duhet patjetër ta realizojmë. Nëse Edi Rama zgjedh të shkoj me opozitën jashtë parlamentare, a i po i kthen kurizin shqiptarve dhe atyre njerëzve që duan listat e hapura. Nëse Edi Rama do ule dhe do e marrë këtë kërkes seriosisht dhe do bëjt, pra do ndjeki rrugën institucionale për të hapur listat, atër i ka bërë nder Shqipëris, i ka bërë nder këti vëndi duke hapur, pra duke i dhënë mundësi qytetarve që mos të takojnë, pra mos të shkojnë në atë parlament njërës të kryetarve të partive, që kanë monopolin e çdo partije sot. Kryeministër Rama, erdhë me propozime konkrete, si... Ne i shtruam kërkesat tona, ashtu si që kemi kërkuar dhe radhët e tjera dhe kuptohet që ka një presion të jashtëzakonshëm, sepse marrveshja që është bërë midis partive në atë tryezë, pa dyshim ishte një marrveshje që i shërbeu integrimit të Shqipërisë dhe i shërbeu faktit që riktheu në sistem PD-n dhe LSI-n. Por nuk është një marrveshje e plot, nuk është një marrveshje që e keni parë mirë që të mbështetet nga publiku i gjerë. Duhet pa tjetër që ne të kemi mbështetjen edhe të qytetarëve. Dhe sot ne kemi edhe kontrolin e parlamentit, sepse Edi Rama nuk i ka votat për atë marrveshje. Ju duhet të kuptoni që ne nuk të rishemi nga jo marrveshje, nuk të rishemi nga kërkesa jonë dhe pa dyshim që do të kushtëzojmë. Pa dyshim që ne jemi 29 deputet, plus dhe deputet të tjerë që nuk janë shprehur, që do të kushtëzojmë votën e tyre pa patur lista të hapura, pa patur ndryshime kushtetuese që e garantojnë që në zgjedhjet e ardhshme të shkojmë me lista të hapura, nuk ka absolutisht shans që ne të votojmë gjë. Çfarë ju tha zoti Rama për këtë kërkesë? Jemi në jetë të bashkëtarë, zonja Ajdari. Zoti Rama mund të flasë vetë dhe besoj që ai mund të jetë në gjendje të flasë dhe të tregojë se çfarë ndodhi. Nuk u vendos gjë, por u bë e qartë se çfarë do ndodhi në vijim, që ne do vazhdojmë që të këmbgulim me kërkesat tona dhe e bëjmë të qartë para publikut shqiptar që ne kemi marrë përsipër këtë betejë dhe do luftojmë deri në fund, do të imponohemi majorancës sepse ata nuk i kanë votat për të votuar. Ju e shikoni shumë mirë që gjithë opozita parlamentare, sa i përket të reformës zgjedhore, sa i përket kësaj betaje kaq të fortë që e kemi marrë përsipër, ne jemi unison dhe nuk lëshojmë absolutisht asnjë centimetër. Jemi kaq të sigurt që kryeministri nuk i ka votat, nuk i druhen një rrjedhje kolegëve tuaj? Kujtojmë disa deklarata që ka presion nga gjitha anët. Ke dhe deputet që mund të imponojë apo mund të shkojnë dhe të ndryshojnë mendjen e tyre, kjo është një demokraci, kjo ndodhë, absolutisht. Ajo që mund të ndodhi është që ne do të shikojmë me votë, por unë si deputete në atë kuvënd, bashkë me kolegët e mi, kemi qënë shumë të qartë për kërkesat tona. E shikoj shumë të vështirë që këta individ që kanë ardhur në këto parlament të cilët janë baltosur, i kanë bërë presionet nga më të ndryshme, i kanë quajtur tradhtarë, të votojnë pastaj për dikë tjetër, pra në presionet e dikujt tjetër, besoj se është e vështirë. Reforma zgjedhore duhet jetë pa tjetër të japi mundësi të gjithve që të garojnë në zgjedhjet e ardhshme dhe ne të provojmë në zgjedhjet e ardhshme. A do votohet Urdina Ajdari në zgjedhjet e ardhshme? Kjo është një gjë për të parë dhe nëse hapen listat, kjo nuk më jep absolutisht garanci. As mua, as Muslim Murizit apo dikujt tjetër. Por çfarë bëjmë neve? Çfarë bëjmë neve? Ne zgjedhim që të reformojmë sistemin zgjedhor në një farë mënyrë që qytetari shqiptar të jetë në gjendje të votojë atë person që ka dëshirë. Pra ne japim shansë atyre dhe jo vetes tonë. Kjo është e gjithë panorama që ne po shtrojmë sot në këtë tryezë dhe vazhdojmë të i kërkojmë Edi Ramës që ne nuk të rihiqemi nga kërkesa jonë. E kuptoj që mund ta ketë vështirë, por ne nuk të rihiqemi fare nga kjo kërkesë sepse status quo-ja për ta është shumë mirë, duke qenë se janë në majoritet, por ne nuk të rihiqemi dhe duke qenë se nuk të rihiqemi, ata janë të detyruar të ulen me ne dhe të flasin pikërisht për kërkesat tona. A do të ketë një takim të tretë me kryeministrin Rama? Do shikojmë dhe procesi patjetër është një proces negocimi dhe nuk do lëshojmë absolutisht asnjë centimetër pe për sa i përket
kësaj betaje do të shkojmë deri në fund. Faleminderit. Sepse kryeministri Rama vazhdon ta ketë marrëveshjen me ata të cilët e gatuan këtë sistem zgjedhor që u mohuan drejt në votën e qytetarëve shqiptar në prill të 2008-s. Ne jemi këtu për të deklaruar që nuk votojmë asnjë lloj pazari që të kërkon të ushitet shqiptarëve si marrëveshje në kurrizë të suverenitetit votës qytetarëve shqiptar. Ata kanë hall pushteti, unë, së bashku me kolegët e mi, i kërkuam që shqiptarët kërkojnë që me votën e tyre të zgjedhin përfaqësuesit e tyre. Nuk votojmë asnjë lloj buzëkuqe apo arnimi të kodit zgjedhor, nëse nuk preket në 68 kushtetutës, nëse nuk hapen listat e kandidatëve për deputet, dhe nëse nuk shkojmë drejt zbatimeve pik për pik të rekomandime të OSBOD për kodin zgjedhor, i cili thot administratë zgjedhore dhe jo më militant në kutin e votimit, që rezultatit pak të një herë vetë në 30 vite post-komunizm, tjetë i pa paragjikuar nga gjitha palët pjesëmarrëse. Tjetë i li që kam njekur sot në këshillë legislacionit, me profesusit e OSBE-s dhe këshillë të Europës, që thash çfarë ju ka gjetë që tërhiqeni nga rekomandimet bazë që ujët. Ramës i bënd të qartë që mund të vazhdojsh sa të duash pazarin me ata që janë jashtë, por votat për të kushzuar atë që ne kërkojmë një drejt legitime që sot e kërkojnë shumica dërmuese shqiptarëve, janë në opozitën parlamentare dhe ne nuk votojmë asgjë jashtë atyre që kemi kërkuar. Cili është qëndrimi i zotit Rama në Tryez për hapjen e listave? Zoti Rama nuk është se është pro listave, sepse po të ishte pro listave të hapura, është një lloj si zoti Basha dhe zoja Kryemalli, që nuk i duan shqiptarët si zgjedhës, i duan thjesht si votues. Presioni jonë, në funksion të votës që kemi, shpresoj dhe besoj tek uniteti i deputetëve të opozitës, që do ta ulim me kon tok edhe zotin Rama, edhe 74 deputetët që ka sot në parlament zoti Rama. Do të keni takime të tjera me të? Unë nuk besoj që jemi zëmëru, as me te, as me cilin do brenda apo jashtë parlamentit. Patjetër, patjetër për hapjen e listave, sepse për PPP dhe për pazare të tjera takohen ato të tjera. Ne jemi takuar me Ramën në 3 vjet në kuvent, unë dhe 15 muaj në kuvent kolegët e mi, jemi takuar gjithsej këto dy herë që ju e keni përcjell vetëm për sistemin zgjedhor. Për tendra, për pazare, për koncesione, takohen ata që janë takuar non stop prej 30 vitesh me një tjetrin natën dhe bëjnë sikur shahen ditën. Nëse pranojnë listat, gjithashtu dhe koalicionet, do të ishte dorë nga depolitizimi i administratës? Jo, sepse depolitizimi i administratës është një kërkesë permanente prej 5 palë zgjedhësh e OSBE-s Odirit. Kështu që është shumë e rëndësishme që një herë të vetme, në 30 vite post-komunizëm, palët pjesëmarrëse në zgjedhje, që nuk është vetëm PS-PD dhe LSI, por janë mbi 70 parti politike, të jenë të qeta dhe të qarta për atë rezultat konkret që morin, pra të mos devijohet vullneti i qytetarëve shqiptarë në kuti nga militantët. Faleminderit. Faleminderit. Okej, atë, në të njëjtën linjë, pak, është më tepër analizë e takimit bërë sot, u fol shumë për një marrëveshje, marrëveshje për cilën ne kemi informacione si ju dhe ne, marrëveshje për cilën ne nuk e kemi anat e mu, e kemi pranu me konsensus, e kemi pranu si opcion, e kemi pranu të vinë tavolinën tonë, se ne jemi aktorët rralë të miratimit se marrëveshje, por nuk arrit kuptoj që i bëjnë si miza në dhalë, ose si miza në shishe këto individ kaq të pushtetshëm, që i kanë gjithë gjërat në dorë sot për sot, të mos arrin të kuptojnë që marrëveshja me faktorët, shumë mirë, bravo, shumë mirë e bënë, erdhin tavolinë, e pranuam ne, marrëveshje me aktorët pse nuk bëjnë? Pse nuk marrin parasysh, kanë marrë parasysh 12 kërkesat e faktorit jashtë parlamentar, nuk marrin parasysh 3 kërkesat e faktorit parlamentar? Pse? Sepse 3 kërkesat tona kanë ndryshim thelpsor me retushime dhe bëjatisjet e 12 pikave tyre. 3 pikat tona i ftojnë shqiptarët për zgjedhje, nuk i ftojnë për zgjidhje. Nuk i ftojmë për të votuar atë që dëshiron kryetari, ose që dëshiron në partia caktuar, ose që vendoset në listë paraprakisht. Mbyllet emri dhe nuk dihet kush është. Pra, ne përfundimisht në kërkesat tona, në 3 kërkesat tona, duam të zhdukim zgjedhjet fantazm, deputetet fantazm, qeverisi fantazm, dhe të përfundimisht japim fund korupcionit politik në nësë gjithë korupcioneve
në sistemet e tjera që prodhon shteti. Ju jeni vetë në deputet listash, jeni këtu se Monika Kryemadhe deshe që ju t'ishit këtu. Pse mendimi juaj është më i rëndësishëm se ai zonjës Kryemadhe që është kundër listave të hapura, kundër mbylljes koalicione, kundër pragut 5%? Falenderoj shumë për pyetjen, është pyetje shumë e veçantë, shumë e bukur për momentin. Ky nuk është mendimi im. Në të gjitha sondazhet e kryera nga gjitha organizmat të brëndshme dhe të huaja, organizatat shoqërisë civile, rezultati për, i dëshirës së publikut për listat e hapura është në minimumin e vetë 77%. Ndërsa për blerin e votës, sot e deklaroj, hapni të gjitha manualet që i keni të përshkruar shumë mirë në mënyrë statistikore, shkon mbi 87%. Pra është kërkesë e kohës, është kërkesë e publikut shqiptar, është kërkesë e ardhmes vendit tonë, është kërkesë e fëmijëve tanë, pra e gjithë kombit shqiptar, edhe e diasporës kudo që ata ndodhen. Pra ne nuk jemi më të rëndësishëm, ne jemi në këtë moment, në këtë pozicion dhe duhet bëjmë pikrisht detyrën që na ngarkon publiku, na ngarkon pozicionin që kemi dhe njëkohësisht humaniteti që ne thjesht e sigurt të gjithë deputetët opozitar, pavarësisht nivelit dhe mënyrës së përfaqësimit ose të prezantimit mediatik, janë të gjithë më human, më të drejtë, më të ndershëm se kushdo tjetër ka qenë përpara nesh në këtë parlament. Faleminderit. Faleminderit.